Vetvrasja e shqiptarit Adem Rusi brenda furgonit të policisë në Greqi mbetet versioni pabesueshëm për familjarët e tij. Vëllai 38 vjeçarit Shkëlqim Rusi është drejtuar prokurorisë së Korçës me një kallëzim penal për rastin. Përgjigja e autopsisë është shpresa që ka mbetur të vëllait në mënyrë që të zbardhen shkaqet e vdekjes së 38 vjeçarit. Pa vajtur kallëzimi penal që bëra, dua me çdo kusht që t'i bëhet këtu, që të di shkakun e vdekjes, flerat. Përgjigjet janë vetëm ato që kanë nxjerrë greket, siç u shtek, po unë s'besoj asnjë gjë fare. Këto do dalë vërtet. Shkëlqim Rusi thotë se do të kërkoj me ngulm drejtësin. Ai apelon mbrojtjen e të burgosurve të tjerë që vuajnë dënimin në Greqi që të mos kenë të njëjtin fat. Le që nuk të lënë njërë ata me lidhë, se asë rip asnjë gjë të këti burgos. Plus që e lidhur, këtë dy shoqërus, tre. Të kur edhe kjo të jetë e vërtet që të këtë varur veten, ashtu është neglizencë atyre. Pas këti mund të kenë radhën të tjerë. Shteti ton duhet të verë strukturën në ambasadat tona që t'i ndjekin gjithë burgosërit. Për të gjithë, jo kjo iku, këtët me. Adem Rusi ishte dënuar për vrasjen në Greqi dhe për 3 muaj priste të lirohej. Lajmi për vdekjen e 38 vjeçarit shqiptar u bë i ditur nga mediat greke, sipas të cilave i dënuari po transportohej në burgun e Malandrinos me furgonin e policisë, pasi kishte kryer disa vizita mjekësore në spitalin e Amfisës. Autoritetet thanë se 38 vjeçari ishte varur me lidhëse dhe këpucësve në dritaren e furgonit të policisë. I vëllai ka mohuar që ai të vuante nga problemet të shëndetit mendor dhe thotë se nuk ishte arsye që të pinte klorin për të vetvrarë, ashtu siç u tha nga autoritetet greke.